Mirë është ambicet, mi pas, po dhe mi majsh. Jo, për të interpretu. Po jo mu vetë shpallë. Interpretim, interpretim. Po interpretimin ka njerë dikush e bën ashtu dhe që më shëndije. Unë e di që qëllimi finalis se cilit është me fitu. Po, po një fiton. Rruga, okej. Okay, është e gjatë. Okej, okay, rruga është e gjatë, në qatë rrugë nuk keni me bo vetëm, po keni me bo me publikuar. Ata kanë mjë pa dhe ata kanë me pa kush e meriton dhe kush i prezenton ata. Faktikisht, gjithmonë fitusin këto reality është prezentusi i gjendjes momentale qushnisë. Qëfse qushnia në gjatë kohës që mahet kjo reality është për çka dëgjon, për stilin tënd që e bën, ty kanë me të votu. Qëfse është për ata, bravo. Dhe të thëtë fitusi në fund ka me prezentu ku kanë gjithë publiku vetë vetë. Shtu që ambicjet është shumë e shnosh, dhe fjall... kokin që kemi apliku është shumë e shnosh me... Një fjallë pak ka më shumë konkret. Po, faleminderit. Jenë rallë parë... Ta është për valë ma dha, për shka? Urdra? Me një zvalë në ashtë. E një zmi rallë valë. Jenë rallë parë të faleminderit. Në rallë dytë... Do shtë më shini ma shpesh, po kjo është java parë, edhe... edhe herën e kaluma dhe tash javën e parë në fort nuk përzihemi, lojmë me në gjithë. Nesër keni primin e dytë i bje, po është praktikisht primi i parë ku do të trajtojmë temat të ndryshme që ka ndodhë të ditë. Kështu që paka shumë e dim, 30 e parë është ka... Ajo ka dalë kështu që keni pëjtë ajo? Unë shërvete të ndrejten jam shumë i knaqë, jam në pritje për të dhënë për ditet në vijinë. Shpresoj që ta gjejmë gjuhën e përbashkët në pjesën e komunikimit, përveç të kuadrit të lojës, që të jemi të vetëdijshëm tek etika dhe të ruajmë qetësinë pas debatit. Po. Po jo më shumë debatin. Jo. Çka është interesante që debati zgjasin, domethënë një ngjendje më ortana më fol, por kur ndaleni, ndaleni tan për herë. Është një herë tek kështu që se kom vrejt në herë tjetër. Te ju e vrejt, bilenja 4 e kom pa. Prej e veç, e ullin krytonë edhe ndodhi pares, ka ndodhë djetë një 3-4 herë, ne isë edhe mas asaj që i ka dzutë në gjare, ta jo ke situatë marë tensionume. Ende, jeni të nejtë gjithë grupë, shumë mirë, sa është fillimi. Unë përpres që kini me njësë me i gjithë ato përputhjet e juja se kush me kanë ma tepër. Ta shojmë, është ala fillimi. Dhe një javë,